Efektivat e policisë së shtetit në Durrës kanë bllokuar sasinë e parë të lëndës narkotike për këtë vit gjatë një tentative për ta trafikuar atë në Itali. Bashkë me drogën janë arrestuar në flagrancë edhe 3 persona, 2 nga Kavaja dhe 1 nga Durrësi. Burimet zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit kanë bërë të ditur se është sekuestruar sasia prej 20 kg drogë e llojit cannabis sativa. Droga ishte e përpunuar dhe e presuar, vlera e të cilës arrinte në mbi 50.000 euro. Sipas burimeve, strukturat e specializuara të luftës kundër drogës kishin kohë që mbanin në vëzhgim këtë grup personash, pasi kishte dyshime të forta për aktivitetin e tyre dhe lidhjet me rrjetet e trafikut të lëndëve narkotike. Pas mbledhjes së provave të mjaftueshme, uniformat blu kanë organizuar operacionin Skorpion, duke ndërhyrë dhe bllokuar këtë tentativë trafiku. Lënda narkotike u gjetë ndarë në pako dhe e fshehur në automjetin e të arrestuarve. Mësohet se të arrestuarit janë dy vëllezër nga fshati Qerret i Kavajës dhe një i ri 19 vjeçar nga qyteti i Durrësit. Bllokimi i drogës dhe arrestimi i 3 personave u ndoq nga kontrollet e ushtruara në banesat e tyre, ku zbuluan edhe 150 fishek automatiku model 56. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, lënda narkotike ishte e destinuar për në Itali dhe hetimet kanë filluar për të zbardhur edhe antarët e tjerë të kësaj tentative trafiku ndërkombëtar droge.